Sa bojmë atë përve se diçka. Bol po mënyrën apo nuk po prijen as kjo sa diçka mirë se nuk e këtë se kota ditë mirë ti. Qaj, qaj që ki që i kjo është diçka një shumë të kavaçi me dhënë ujë. Të kavaçi nuk e ditë se nuk e se kota gjithë prijen mirë. Qa një zë. Po vjen doja. Hallo, e bre për të zej. Ja s'po dëroj. Shi se doj është ma i më që. Doj, doj, veç dhe kungja po me gjuhën po të kallzej, veç kur të Vaj, baj punën bërë lëg najtë të. Gjo, ku dhe me thëjnë ka hije se ka përvoj, vlo. Ajo doj, vllaj, nozu me nerue. Ai mish me hongër për ditë mërzitet e jem me të bozhure më kryet për ditë. Qa me bo, me nerue është ma i më që. O, hajde doj! O, nipa. A, Allah më më po. Shtë dje. A shumë pak, më. Allah, po si e te ki. O, mor pas, zaja. A mujke? Tere gjatë dojë, qysh je? Se mirë, qysh, ma ka zolla je, sa si je. Jo. Hajde dodha. Hajde doj. Ka pak që të punë. Pa zde, qysh je A dojë? mujte? Veç ko së tani se vere mirë u nis. Po, mashallah, Mirë, ja pas që mirë, mirë pas ka bori. Qysh i doj? Mirë, daj. Qysh e do, dhe Mirë, na djete. mirë, në shnash, Vet. alhamdulillah. Po, që të vallahi. Jo, ka na pak. Lele pak, a? Va buhet, pra. Po do që ratë, Ka sërë. ne, shnash, na pak, ja. Ka na buhet, na pak. Ka si e lëvë të vetë. Hajde. Po, po, s'ka fjallë. Jo, jemi dodha. Allah ka pak të falë bojë, që tash edhe më zë gjarë Edhe, të gjarë, për. Me vëlla më të shnash, veç, se vere mirë u nis. Allah, i nuk ka. Shko vlo me dojnë me, nëse po punojnë që të sa. Jalla, reje që ka të sënim të kasit. Me nisë nësa mos athiri vjen e shkon këtë, hy, hy. Po, doj. Ja se në po punu këtë se nesh, po s'kam vakt. Recep. Doj, shkë ti me mbytë, se mbytë të mërë nash, Sa sa shpa vinë na. Ane, ane, ane. Jo, më s'kam sa të bajnë Se në së shpëton, ne? Që ato jenë edhe thmija. Që të fëlla shtë. Por det na ka leu. Bal, bal se ka mbytërën të. Që letër me mbytër vete. S'kam vakt me më të kasit. Fëll baja se doj është. Kë doj, kush doj Këtë yti jam jo. Se ti ke për qefi. Lekit punë se doj, hajde të doja. Valla bre leu na ke me këtë doj, zoti, hajde bo. Po e motë vëllai ka kallu. O vlla, ka dash zoti mirë, po e lodhne jam. Me këta djem kërqysh. Jo, Kja resëm ka dalë kërqysh me vlla. Po unë gjda ma hangër buk me ta, unë po kullna, po jargitesh. Qa mi u bo? Regjepi në më është pak, ky tjetri me nu, se nuk vynë kur gjë. Ty bëse na më ka me zerpe se u martu e diçka Na shta peshtenusja, nuk di më vlla, aj, o dja, ka hu krejt. Ty be, ty la kom burri mirë e këta, se ti që po anku është kaq shumë, po që ditë na. Syla kom burri mirë, veç e vlas kish lam hiq. Këta as si kanë nga bobs, as dojs. Qa mi u bo vllavi jam, nuk di. Rexhepi, Mër vlla, Regjepi, ko gja po më këshqyër, po edhe ai s'po ka nge. A peshe mër vlla, që i ca perje, këto një gotuj s'ta prëmë. po bre. Mër vlla, po qona, po ta marrej kafe. Jo, bre, çfarë kafe, jo, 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 shupe të s'po me rrinë e çfarë kafe, jo, bre, çfarë. Po, po vjen keq për ata djelë që s'po të këqyrin hiq, reja hiq, kështu ko ke mirë në hall. S'bo E. kështu. Qa me bo, ma mirë me dek mër vlla. Edhe flas me djelë se nuk bën kësa farë, kështu, mos sjell pej teje kështu. Ose di ata nonën qysh e s'mëj, nona është nonë. Kur hak është nos nuk më i del. Ne e dim vllavi jem, po nusja me djalë nuk e dim. Ty bo si më konë më të se kom ditë për kështu në erdha vetë, thash hajtë shoh të shoh pak, ata djelë të shikon që të tu kasit. E unë hina mrena ata së dëkën hala. Zërë edhe pi mërzie hiq mirë, s'jam me kiq shnet mër vlla. Po, po do kam me të marrë, se kështu, kështu nuk bën. Se të unë e kujdesëm na për ty. Po mirë mër vlla, po qysh me mshel ki derë. Se s'më s'ka djek për ta, dhe që mshere që dera leja punë. Thojnë Kur nuk halku, qyrin e këtë, këtë, qysh je boa, peshe edhe kuj si interesant për ty. thojnë halku dy djeme. Nesa des del shpirt e vetëm fikall keshin edhe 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 hajvanati kesh kur të njën ashtu, se lemo insan. E din mër vlla, e man men, kur diq syla, Po qysh të moj men, qysh mete me këta fëmijë, e u, po qysh ja. Unë e di që kom rritë the e ti ma. Për gazep. E nuk e kom di që ma kthejnë kështu. Jo, daj, hajde. Se të me të më të punu pak. A kryet, a keni gati, jo? Po, po, po me në më kena vytë. E s'ka gjani ha zhego. Në unë avlodhe. Jo, djali jemi avlodh, jo. Wallahi, më ka pak. Jo, mirë. Po, E, bre, daj. po, bre, Rexhep, po, hispekcion e nomën. Po shë në zadaj. Edhe qysh në këtë ditë qysh o ardhë, jo, do të më, atë qysh ka rrit. Që një met jetime, një met vogël, një met. Do të mja dit ato, edhe që është nona nonë. Kjo për ty bile, u anku te dikun, a për këtë fazlin shumë, fazli është. Doja, te sa ardhë vesh është të na qërtu, të mënu më në mësu në Doj do të më mësua dhe se lë mirë para doja që do të më sjell nipi. Që s'do t'je marrë me më. Nonën do të mjë këqyra të që nonën e kije. E dim na që do të me këshyrë bre doj, A ti që shu ka rrit me, me, me vujt e me mjeri, me me, e te më më kundërshtu ashtu. E dim na që na ka rrit. Qysh e djella më konë mi ditë e këqyrë, pas pedin. Sa orë po Ja vjen doj që se është vlla kam. Që të lesh? Edhe do të mos sjell para doje, para none, para vllave, se vllave më i madh se ti. Qysh mos sjell ndryshe doj. Qysh mos sjell, si të ka hije. Nonën do të mjë këqyrë, që ta po E flas. bedoj që më bo tash. Rexhep, E di vëllaj doj, po. Mirë o kon doj, mos më na shti për çomje se sa orë po vjen sa që shti kjo po na për dhjes. çomje, mos Allah, doja të nipin nuk nuk menon ashtu, po do të mjë këqyrë nonën, se keni nonë, nuk arrit me me vujt e me me Jo, e dini vetë qysh jeni met jetima. I dim na këtë sene hiç po na kallzue. E mu po, katuni ashtu me nije, kojshite me nije, Vallai, që s'pe marrë në është, marrë është. Nuk e di vëllaj doj. Qa bo. Kjo shumë ankue, pej që erdha që shtu e pa kush as pësini mrena, as me këqyra, as shoqja këtina, as heq, as heq, as kurgjë. Se pa kështu. Të veta. Boll mër mo. Ej, del për jashtë. Qu për jashtë? Valla bre kur s'm laf me nejt. Për jashtë! Njaj gaj ti ke mër vlla nuk di. Ty be, Babën e vet se ka pas kështu. Syla o kom burri mirë, veç thujnë këta që vi pe aseni që ato dit, edhe që martohen, jo him vetë janë hoj që ashtu këta s'ni, s'ni për kërkan. Te ja pa qa folke. Ka po shkon e nis. Ja që i do i dojs. Uj dojs? Po. I do s'ja qeve se ma ka lënë kryet. Mo more Pe se që more. kur goja se natën po në gjuhë s'm lara hak kur hec. Po more. More? Doj e ki. Sa dojt e kom sa do dojt se kam. Jo, s'po më qona vlla. Le, non, le, se, se, se. Valla, mua më dhonë më të rrisë edhe ne... Rriva se- doj. O qova, se i cop herë erdha kush as në pikuje në diçka veç. Që që tash që unë çka doj. Inshallah përmirësohet puna, inshallah një mirë diçka ma shumë E, se mër bërë vlla. kjo. Nuk Dhe me të marrë, apet në pas java nëje, Po them që të dha po ma. në halal, hajde. Çdo të mire. Mos u mërzit, se vallahi mërzi boll veç. E, ve. Ka ardhë dita. Një gotuj më shmja qitë vllau tem kush. E bën halal o doj. Po halal është më lehtë. Ditën e mirë doj. Valla po vjen me disnite. Sa duhet pas harrojmë se veç, Allah Allah. Sa në vë. E mër zoti madh. Qysh ma pruni zoti kështu? Këtim vetë lem vetmi mi u qitë edhe dzehar me hangër, nuk o du vllavit tem ja bo kështu. Nejti vllavi kush një gotuj s'ja qiti. Qa po do me pi ajno? Qysh bre qa po do me pi? Nejti vllavi dy saat një gotuj s'ja qiti. Unë e kesh që apru pa e djali jot ma derdhi tozën me ujë. Jashtë që ato të dera. Oh, delëm për jashtë se. Ti ma ke prish djalin me hajnë e lija, son djalin se kom pas Sa kështu. kum pru në pi familjes tëm djalin, ti joti është, te ke bo. Delëm jashtë mos i shësyt. Zep, dojs, më më nizmue. Veç vallahi po më imësh, që po heqë me ta. E pa e kunota jo, ta asë një ujë, një diçka, me fola, veç. Këshqyre bile sa t'lokë. Se amanet e pej zoti, nonë është nonë. Se unë jem plak, jem lodhë, që shtu vjen ai herë vetë vallahi po më dhimë çfarë po heqë me ta. Gajle më s'ke daj se po kësmet. Hajde Rexhep dajës, hajde nipi jam. Ditën e Hajde mirë. mirë, që mirë është do të mirë. Selam oshu e daj. Hajde shumë selam, hajde daja, hajde. E mëre vëlla, për ne qitë e paqen e zezë. E të batër! Lohe, ika pjatis dojës thënë se nuk, nuk u bojke. Shtë të marrë më hollën ashtu me dajnë, me shtu Allah hile dhe ti më ke lodh me to. Allah hile bëllë, më shtë e gëjnë. Allah hile më ke lodh me to. Sa varë pa vjetë që është gjëra, gjëra zhurëm, nuk pa që ndryrë. Që në, në shkëm që gjonë, edhe bëllë më s'fel mo. Marrë ashtu në sy none. Ka lanë me që pe që martue. Që me këndit kur s'ka martue. Me dhe, në sy none, langa, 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 langa. Po i nonë. Hajde, unë që në hije, se vëlloj, pa gjë. Hajde, nonë. Hajde, Hajde. hajde, ka nonë. Që të djalem për hundë se Hajde, nonë. nona s'munet ma në to se. Ka dole. Oh, e pa mërë djali jam. Një gotuj nuk ja qiti kjeni, sa ti vla. Qa mi boj nonë? Ti shon gruja eme, e kisha rreja, e kisha bërtit. Si qa i bën? Edhe Kuno. fazlia qa i bani, a pa dhe? Pe di vëlloj, jam ledhe bet ati farë të veqelit veç. Nuk e di vëlloj kes nonë. O, djali jam nuk o mirë kështu. Në po. Pe di në vëlloj, pe qa me bo. S'pe di edhe në qa me bo. Ti shko ma i vëgël, o bo burr tash, bo bitmive. Ti dhe në rrej me to kishin dy eja. E di që mirë se është. Po. Po ishallah doja s'men mo, sa mu i rrue, mos më nga orë mo. None, shkoni te Osmani, ku më thonë me mështi dikun punë mujt. Mërdi, ku pa më lanë mu? Pe në këtë shpinë e ki rëb. E, më Rexhep, për të shpinë rëbë pa, ti shë që s'jem për gjysh. Pe di be nonë. E, ma mirë më në e me dek. Jo, nonë, jo, mos falja të fjalë, po vëllai një nonë s'komje, për buk po hjekum, për edhe vetë. Na rrugë shpës po kena. Po s'me që të falë lëpsh edhe të as po mbilin, as po sesin tomël, as... O, s'të ma kush. O, s'po më i jel, kitë nuk se peshe edhe vetë. Vallahi nuk e di veç, keq, keq, vallahi veç. Hajde nonë, të hinë po shëti, pse doli për jashtë? Po dola pak se u mërzita. Qa mi bënë më vllai? Hajde nonë se... Hinë po shë pak se po shkeni sa hyrë dhe të asmone. A, Ose rrishë pak në rrije, Po vllai, rrita merr hava pak, pak. qëtu, Po rrita. Hajde nonë, Pa djali jam. hajde. Hajde se zvanë edhe nonë. O, pa Lesman, Oho, ja, po je kësaj të mëre. po më në burë, po hajde, hajde. Vallahi po dëri je. Ai vallahi po duhet e. Ah, halal të kuft. A je mirë si? A je mirë a qysh je? Qysh je? A je shnash? Vallahi, a je mirë? Mirë shnash. Qysh je te? Në, gjallë, rahat, mirë. Djelë të vete. Po mirë, mirë, po ka përcim të Allah. Jo, Vallahi mirë jemi. djem moshmi, Kejt Kejt? jemi. Po ilham të Zotit. që që jo, rabi. Dita e mirë se Po, nxehtë. po, a ja vë mund që pak që të Po i vallahi janë kështu. po shojmë pak se vallahi. Që të marrë pak të Ha, mushtë. merë për basti se ma i te, Ai vallahi. I pas ke pre shkurt ta marrë ai vallahi, qysh ko mujt. Qa i ke punë qysh Mirë je? jemi rahat shnash jemi, jo? Po qysh e ki atë nën plak? O vallahi se e lehtë. Vallahi Vallahi, Po mirë. lodhe, pa në kruhet ka pak të farë smujash, po pleqëria me Ai, lula vallahi, zjen. S'ka faj se hije ka të bujnë vetën. Ka Vallahi, hijek. ka hije, ke fukalla, ke Po, po edhe syla la herët, he. shanë zët. Po, qa me bo? Qysheni jo, Mirë. a no. keni punu, a keni vyja? Po, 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 më nërës, po nërë me. Ane, ane, Po, shyqyr po. për zëti. Mi gjasman, pse s'po me pse i ardhë? Pa e vallahi bre, miq, na se kemi pas adet kur me vetë musafirin pse e ardhë. Pe di vëlloj, po era për qësar punë, tash a ke kry sena. A, po, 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 besoj që me fjalë që mi ka dhonë dosti, kismet unë në met m'ja njës punës, po, Po na? po, kismet. Jo, për hajë kjo, mashallah. Po, unë e kum pas plan me ardhë dikur ma vonë të ti, po që ma pritet e përpara, po, Po i vëlloj s'po pres se ne me pak punë me i dalë si leksht e ven s'po muj me nxonë. Vallahi për ty i kum met kësaj punës me kën kon për Fazlin drejt po them s'kisha kqyr hiq. Se pej që u martue i ka hi vetja në huj udhës ku po m'zatet pi kthe kryet edhe unë as më fol s'po m'fol. Po pak i ri ty be s'po di, po gabon ka pak ai far djali veç. Nuk është për t'i sherrit. Ai vallahi me thonë e ri s'është edhe qaq i ri se babi do fëmijëve me sa po e. Vallahi po veç. Mos u prek ti me gjasman, mos u jona. Jo, që me i fol pak e mos me marr veten hojaj, bash me herë, se babën e ka pas burrin, një që besa dhe ti, Turit nera. Ka gja një djalë i mirë, je. Masi pja nisa punës kysmet pi zoti. Kysmet që ashtu, unë të honën herë ti me shku atje në shtatë me konë. Për hajr këft. Edhe veç... kisha porosi diçka. Me thonë shoqes tonë dadës Hajri, me shku ka pak te nona se po mërzitet. Kysmet. E me shku ka pak me çel derën. Me thonë sa të ka mundësi me shku, ka me shku. Qa të muj me, me, me kqyr me një mu kem. E me më dhonë mu iz. Po izën po, kysmet që ashtu. E po eci ka dole. Të honën, herët. Për hajr këft. Edhe si shka ish aty thu, Osmoni më ka çuar. Për hajr këft. E. Izën. E shalla është hajr. Amin inshallah. Që do ktheu? Hajde me të mirat. Falë shumë, Allahu të ruaj që ma ke bo kësar punë, kur sa harroj. Salo fal. Qa të ke mundësi një unë të shoh ke me mua. Zoti ta bëft halal. Hajde me të mira. Në farë djali, djali mirë, po qaj vllai i tij, qaj boll pak heq është. E kisha bo të prum gati, vlla, me t'pjek një fli. Bani, bani. Edhe tani, edhe pak isha shku te dajtë që t'javdi. Po ti bëna se po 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 të orë një herë. Disha po bako ka luë, vëlla. Se më dhe. O, baba mujte. O, djale, pa Baba luë. Dhe ka shtë përsha. O, vallahi u luë dhe bëllë. Se u këtë e lartë që kështë e motër. Që që sholla, është mirë. O, vallahi, kur qyshe jem luë dhe mërzite. Po, që që Së kanë prit kur qyshat, heqat, heqat. Vdek qërë që pa burra janë ata një pa. Së mboni së ram heqa e njëni në pak e tjetër heq. Be ma bërë dhe ujë, babës. Be dhe ujë, Djalema ke kusha. Me do një kërkush, a dhe ka shpia dhe punë e kjo ka shpia që shtu. Bëlli mërzit që me më këthyje. Po, Heq të kësësh Po, në atë motër, hajde. Po më keme honga, po më keme pija. Udha e lartë mytë, ka marrua, mere. Edhe me e nëndi që së më kam prit mira, heqas, heqas. A një të heqë vide? Ty be, në farë dore, një në nep, nam është, ai tjetër e pesi ish martu ish. Kur qysh hese. Ja, thash, më dhonë razia i këtë, vëllaj. Mos ta qitë zoti, Me që sholla vjen pasoj robin se zar. Jeshti vetë saj. E ajo farë robi, pasoj heqas, tek qërkat motër, heqas, heqas. Dhe e ka bodi vetë holla veç. Unë që baba të shtu të las pak diçka, që me ditë ju dhe sene. Po, po duhet Se këtu në here e shëngjinja udhë gatë, kanë udhë kom, Po. edhe në njëri që lanë atje që oda saj bi preci madh, që ja ka qu zoti atina një pasoj që ashtu, edhe musafirët atëhere bëjshin kanak ku, ku ish mas afërti edhe hena i konakgjia, e prit kë se musafirit ja derën cinë, çfarë që do të thot, i thot res vet, thot, shka babës, thot, bëna darkën, bukën, edhe ajo pej pritese edhe i vjen i nati që pse më the për bukë për musafir të huaj, e nem, ai, shkon ai tu nem, ky plaku nuk bën zohiq. E ka njëse. Po, nuk i hiqet pej kreja ajo. Çka i tha? Nesër te musafiri, han buke, shkon e ky edhe pe thret djalin e vet, thot djalem, thot, po ja, thot, se kam pun pak punë me ty, shkon aty. Thot, thuj, thot, grues tone, thot, nuses, do të bëhet gati, thot, e m'pe çoj n'vend vet. A babë, çka ka, çka ka, thot, nuk është, thot, kjo për neve. Se me mi ne musafir, thot se musafiri është bereqetli, edhe e çon te baba i vet, edhe hijen muhabet, bojnë llaf për çka, ish kon burrë ai koxha, thot bash për qëta, thot hiç s'po m'vjen mërzi që e ke pru, thot e s'pe zgati ma ne hiç. E po du me thonë që edhe atij ja ki çu zoti qashtu asaj motrës atë re, kur qysh hiç, që me kon reja e jemja, një sahat tyben e kisha majt ato. Po çka kemi bo djallaku qështu duhet me shku me mara me bo diçka me to se s'pe kështu e ti babs kur del shpis t'huaj i nive fjalë mos me na marr ftyrën por duhet me ju përgjegj çdo çka të bohet n'atë shpi tabiate duhet me i marr e duhet me punue e jo sikur ajo që ka ne musafirin se musafirët janë bereqetli e duhet me ja dhon krajën asaj shpije e me kqyr vjehrrën Sikur ajo që s'e kqyrka asnjë pikë ujë s'ma dha kush Gajle mos ki o bab, se kam me punu e kam me gatu e sa të muj. E qashtu çika eme, qashtu, qashtu. Mos ashtu rend është. Pa sens bënë një të meta shkurt. Hiç vallah ajo s'm ka kqyr kush. Qaj Rexhepi tej diku munohet pak diçka, po edhe ai i ngrati nëpër punë e ka mos ai, mo Fazlin mos. Qysh një pikë ujë mos me ta qit vetë, mo daja prej rrugë e lartë. Nuk pja vanojme, do të me shku me marrë. Valla po vetëm me gjithë kjerën me halli dhe më lis. Kysmet po. Kysmet Allah. Kina për po. Se më lodh vallahi, se udhë e lartë. Kurkush s'ka kon këtu? Më dha një, kurkush. Do pa shpia më shumë. Do livadhe vallahi gati janë. Më dha po. Po ty dhe. Se të me kërë dhe ma mirë do të mi kësit. Kysmet. Ndoshta mo dhe më në ergata në i kame. Mirë po. Ja. Myta bre tu fshi qysh e derdhe. Së punë me hongër bukë hesh, kollë, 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 korë, bukë, s'më thonë qysh do. Më që me marrë një rrobë diçka me fshi. Hiç s'e di qa bukë. Mu në mëre së gjysha gjyna nuk e latë as buk me hongër. Shujti. Aha, buk hec. Ka dhe plasja hajtë. Orë që të dhe. Me najtë një ishtë i mu knaqë. Jo po vallahi, na mos po po naj se se me mu knaq po pe di vallahi. Ta kish dhënë O, hajde po në tërë ti. Kush të man ty fëmijë kështu? Qa farë goli jetu i bojta? Po vallahi, Po të të kush najse ty me... Më i mojtë fëmijën mua? se se se, se je çu pak herë unë peqe martue. Je të ka prish të me e malia gruja s'po di veç. E pse ti s'po marrë të vesh? Po ta lçova renin ty o vëlla. Po ha. Po vallahi, që po. A ke kush? Po kush? marrë kërkush, vëlla. A ke kush a kush a? Vallahi, jo kërkush. Unë e kesh të smoni. Vëllai burrë i mirë edhe bile anku pak unë ty. Tha, nuk po më fol, tha qysh duhet. Se ça po do kam i bo unë Osmanit, a me ka për qave së orë të shë mi thonë ku je Osmanat, ça mi bo? Ej, ti një me, të kanë lënë me të krejt, si ke ka bo për si të Unë e kismet për zotin tonë, unë këme njës punë, në me sa dek me punue. Po unë? Po, vëlla isha pranu edhe me shku me punu, kismet. E... Ti rri, unë e rri, pe havoj kujna ty për një ka pikë. E, nonën kujna do m'ja lonë që po shkon punë. Qysh nonën kujna? Nonën de, nonën. Nona e ka djalin, e ka plot shpinë rëb. Nona pe lan shpit vet. A me marr nonën në me sa dek me punua çka? Allahu e merre ku duash se kejt ty po të livdojnë. Po thuen aj por non, aj por non, mua s'po më livdon kërkush, ashtu kështu. Vëllai ti qysh pe shone me sa do mu dati, dhe var kungja që pi thu ti, unë nuk e di çka je tu thonë veç, unë po të them që do mu do, na dohem. Ty be dhe rani kun. Jo pe di se aja gruaja jote të tëna të nuk da të vesh tak tak të të fol. Jo, të ka më shkruajt aja vallahi. Jo për grua fort, po edhe më më mirë me ditë ku ka vendin e tokën e ku po punoj e për çka po mëj, se po që të, se s'po punon tokën. Me mjell boshe, me livrue. Kush po ta nor ty tokën? Toka si ta si tem, na lazni jena. Ti shkon Rami Sadik e në punon toka ka me zonë. Po moj po ti as Rami Sadik, as te shpia, as të mal, ku do si me punu ti? Unë në punë mija ti në tuat. Ti merre nonën ba çka duash. Unë nonën, a? Po vallahin. Edhe të bjen. Ti shkon duka ty bën ma kësha nonën. Po nonën hajt mere. Unë nonën e marr, se na ka leje, na ka rrit, me s'ka me më fukarallak. Amo me të një këtë fjalë, vallahin, marrë është. Jalla nuk është marrë hiç se Ja, ja, ja. qysh ti doja erë, qysh ti kam po ton po thoj një për ty po të livdojnë ma shumë pe kqyr nonën mua kërkush si e kqyra si se kqyra nuk po shka kërkon fjala për mua. Ti kqyre nonën, ne rë, ka me të livdue shtat na hi. A vallahi në rej nonë s'hungve, e ktheja fjalën, e mos e le ma hungër buk, o vallahi një me të livdu, po ty edhe zëjt e molit ka me të me qyqe. Vallahi me të thonë drejtën, si më të mërzit, mos, mos të më livdo kurkush. Heqën e kqyri punët e mia, Veç Hiç, për gajë që afrojnë në hollë, kus pe kam atë farë punë, hiç. E ti merë nëse ke vak më mirë me ta, po të livdojnë ajo, në ju për veti. Ti ki evlad, ruju se që po t'vjen funi vëlla se vallahin. Mos e boj gole të hiç, që më vjen funi mua, se mirë ka më marrë gjithë. Po vallahin. Nëse, nëse, se Nuk po keq, hiç mirë është. Po qysh më e keq me ja kthy fjalën, dajës në sy nënë, pas vi ke gjëna? Pa cëllë daj. Qysh cëllë daj? Çfarë doj Allah hile sa orë vjen po s'po neshti flokën mu kop qysh ty që edhe ai të ka shti ta ka mush krye ty. Po s'ma ka shti më ty po ai është plak du me nderue, çka të flokën me ngue? Po more pe ngoj flokun. A po a? Ai me pa kon baba jam gjallë, s'kisha mujt me ngue, kështu e jep e ngoj. Jo po valla, se pa martu e kon, djali i mirë dukat. Të shtëpia vet do të ngojnë dojnë se këtë nuk i shka fjala. Ti bre vëlla, bash mirë nuk je. Që vëlla se të nona ba muhabet se po çka me to. Remote se marrë. Ja, ba të se kjo jetë muhabeti më mirë. Jetë plaçi sy. Hajde non. E, djali jem. A të shë djali jem, s'po do më mi pas ty. Jo, je non do puni pas ka e shkoj me punue. Ulu ka dole shko. Krejta e nusja për shtim. Jo, besh pa nuse, po do puni pas apo hiqë ti ne. A u lodhe? O, djali jem, ju pava të ballafe. Dola, thash, t'ju ngaj pak. Hajde këse non. Me ta dhoni myzhde. Hajde, helikopter. E di që edhe gëzësh, e ta shtrallëzej. Isha pranun në punë atje në Rami Sadik me punue. O, djali jem, për hajr koft. Hajr paç. Se me të kallëzu drejt, edhe u mërzita, edhe u zhova. Jo, besh atë mërzitë none kish pi plot rëb. E, mor djali jem, ti e pe, që tu ke, qa me të thonën a jote? Edhe gruën që ashtu ma zi se vet, e ka, nuk po dinën e jote, ma mirë u kon me deknën e jote. Jo, be no, mos fol ashtu se nuk bën, po, hajde se ka me të kqyre zen, nuk e di qa kam vallahin, ty bën po di. Moj nan, unë gjëra ma hëngër buk. E ky kall, o myti, o më largojnë për sofre, nuk Jo, di no, që. jo, çfarë të largu, nuk bës, ty me të largu s'bën, no, man. Hajde shkoj mrena edhe pusho pak. Po, djali jam po bje pak. Hajde, no. Unë të honë usha me nisë non punë s'kysmet. O, djali jam për haj koft, Hajde, pa paç. për mu bëll keq. Jo, be no, se na kem pushim e na vim, se si jem largë. Kysmet të vidur në mrena. Edhe më natë, qyë, qyë, qyë. A ke pushu ndoshta ti zgjitën? Edhe djali jem pak. Po hane me. Ka dalë më sënële. Po li me Sa të zëne. A një mos të një pesh. Me motra, pa që e boni baba gjyshës? Po, vëlla, edhe më thojke bab gjyshi, qa të melë s'shki me kurrë. A të që e vjena e? Vëlla, i nasone nuk e di. Hajde, Po, hajde, Luina. No, bëshë ka dalë. O, ja. Mos e qa, mos e qa. O, qyshe. Jemi e, mos t'i vret nomë. Oh, Që që të nomë? Hajt, nomë, në bën halal. O, djali, më vëgë. Hajde, hajde. Se mërzit, no, se... Shuj, no, shuj, mos haj. Mos e mërzit. Non, shuj, non. Hajde, djali, më vëgë. Shuj, non. E, djali, e ma mirë me në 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 dek. Jo, do, jo, se do pet vija. Me punu po shkoj, non. Hajde, mama, Në bën hajde. halal. Allah, kosh. Oh, Po, a po shkon puna? Punë, vëlla. Ka që po të përcjell dhe që ta dolën. Që notës. Ga vëlla. Shka punoj, sa të punoj shporët bëmi mua se në i maj molli. Atë marrë, zotit marrë. E, mërë djali jem. Ku më le? Po, hajt, bën mos vajta mos e në shtëpi tonë kalon po mos vajta se kryet në sove. E, s'plashin si se kena kope zemra. E, e, ku më s'me ka i gjyshe? Unë shkoj djali, bali jo, shkoj me punu, e la gjyshen që të gjyshja ma vjerë me devi që keme. A me nejt me babën e jo. Që të bolja pat. Mos ko gjyshja. E, më i bit. Qërë qikat e mija shkoni thunit në si dhe qedet me lanë dhe tesha. Se du me shku të vllavi jam pak me nejt se mërzit. Qërë shka thunit dyja që tjetë. E, më Rexhep, kujna e lekit në në plak? Tu e di qëfar vllavi ki. E, që ishte pas ka shkru zoti. Kë ka prish këtë qëtara sa, kë ka fo. A peshe, je që ju tho po edhe bori po s'kam lu se Të ishin po punë, boli po punë, kur s'ka ka hi, bosha s'po s'ka prek sen me dorë. Se s'e dol ti? Se s'e dol ti? Po. E na, Po, valla. unë nuk po mujt të nëndë. Të nëndë Heq se harë që shty e të besja bo. kom pas veç që zëri i zi se heq harë që ja kam unë e boshës. Unë e punë këtë mrena pikryti, vesh po rrem, po sillësh në përkatën herë atje, herë Hajt, atje. hajt, hajt që t'ja do ujë që aty leja punë mos fal. Ajo, po do të gjysh hajde do me të shpilës ka me shku të qina janë. Nuk më me shku të reka në për një përkuri, ta i keni ma këtë tesha të shkoj dojë. Oj nan, po mo, mos ja për gjyshës sa shtë, sa ajo i shmërzit për Hajt, hajt, bolin. esni, Hajde ti esni. bëm kallëzën. Ti e bë këti më kallëzën. Tja që ty në që kënej sa si ta nuk pas kanë bash vëllu. E më Rexhep, ku e lekit në në plak? E shkove. Oj gjysha, po thot nana Ha po që kem. Nuk po muj me të i la kulet, tha se kur të i laj të mija, të i laj edhe tuat, tha se nuk po muj me shku për një parë kulet atë Erika. O, me qika jeme, po nanës për vinë sot më me la, se nesër po du më shku të vllavi, e mërzit. Hajt një qikat e mija, merë një qatë i teshat e peraj, kene po shkojmë pilajmë. Që po shkoj për të marrë? Hajt qikat e mija, se hajri saj së kërkon. A, më zu ma ke qa u bo kështu. Një plak mos me ngu kush. E, më qika jeme, kush më këqyrë mu? Gjyshe, hajtë që të këqyri onë. No, qika jeme. Ti je vogël me gjyshe. She, gjyshe të kula. Ani, qikat e mija, haj po shkoj me pi lajmë. Ama dorën qikeve. Ku e kom shtagën e vlet? Eh. Ka dalë me shkoj me lajmë bashkë që Hajde, shkojmë, hajde. Hajde. Inshallah ju desë të gjyshe se. Bollë të hitë. E, më qikave. Po që keme se... Po që keme mere. Po mune gjyshja ma. Mi qëtë mi tërë që atë evlad. Oj nan, a je gjallë? Po ketë moj? Me gjyshën mi la teshat e rekën. Moj atë thash kallzoj që po shkojnë, shkojnë një lojë tejtën. Qysh më e shkut një lojë tesha që me tejtën. Unë kom vy nesër mi vesh, kam e shku te vllavi. Edhe mos të më del pazavja që mo me të kesh dy eja. Gruja plak të qetë. Te nëna jam se ku vesh që të veshi këta. A guhën e gatë e kiti të hongë gjarë ne. A ke ba naj trobuk? Qa keni gjithë kjo zhurmë? Po ka ketë jo? Ka me gjyshën me la teshat te reka. Vallai veç masi të kam nonë se të kallzoj qysh je shku te reka. E, mërë birë. Shuj mos fol se veç po vunë qështu. Evladi ka hek dorë pej nanës. Po kur të hekë nana pi evladit bëhet kiameti. Hajde bëhet kur duhet se nara atë ngolën në po hiq. Hajde të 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 shtepi bëjt dhe buk. Hajde. A, guhën e gati. Gjarë një ta hanë. E më të rejdu. Jo, jo, lodhet ti. Qa ka pa qaj të bukë? Tash tash si se më lakë nurë për darkë. A ti bëna mirë pja bëjshe. Ka kiti e pekën shira. Po, keshe po daj mi tharë, së mi boni. Tha dhe dini rëni krejt, po që tha kë. Po e më të shamet ka dhue. Qka e rikuftë, vlo? Ka u kthea po ta mite halazo, po afrova i bërteqet me djele me ri me thonë. Qa, pse nuk ishe? Ti bes mu ta mi se më dak pak rënë. Nuk ishe me këqyr qa është puna. Se ata shumë keq për i bojnë. Si be, po baba ku është? Baba u dolë që atje pusht, në diva. Nda po një mi kallzue, pro. Po ne kisha thonë mos mi kallzue se po mërzitet, po nervozohet, mos po Pa i kallzue s'bën. Këtë mi kallzu bos. Të gjitha e zhurmë të bërti thonë, e mise plak. Dhe bol më dhënë, të për me hi ty bën mujta. U dosht me hi o vlla, me këqyr qa është puna. Me që baba, baba mujta. Qa ka? Ti veç është tashira peshiret. O, lova, që ka lova. Ti pak, po Ka këna. Ti dhe poshtë, daj mi tha, se ka një punë thonë. Po pa mujte. Po shkim. Hajde tha dhe tha kur t'keni kërë në kërë tha kemi me nejt. A po, a? Po. Ti njeva dhe fjallë diçka pak, ka bërë një lafë. Ti be bo po, se ka u kthea po ta me shku te hallazon, po afroja dhe ngat, i bëtëshit me djele me rje me krejt. A po, a? Sa i sina heq. A mujtë me ditë për qa? Di diçka shumë që këta mos e kesh edhe vetën si na hiç. Sa punë me këtë punë veç jena lodhë me ta dhe s'janë ka e këqyrin ka bojnë zullum në atë plot. Tash ti e din qysh ja bën. Po më vjen keq pej Rexhepi pej tjetrit djali se duhet me shku me marrë se s'bën mo kështu. Dhe ma mirë u kon. Ja, veç duhet me shku me marrë. O po, unë nuk e kisha marrë, se i ka djemtë e ka renë, ka kush e këqyr boll. Asni dakik mo minor shko ti në punë tone hajt se s'është punë për juve kjo ti djalem mu çu me ngjit kalin me kerr edhe po shkojm pe marr se asni dakik s'un e boj mo këta se gjynah e plak ça po hjek aty shih edhe me nie hallkun kur i ke nie ti ka nie edhe hallku po i shih na bëri për të Marrja e Zotit marrja e Zotit. Po çuna po ka dalë pe bëj koli hazër. Ngjite, ngjite edhe sexhaden, ngjite ato senet në kerr ça duhet edhe. Çato janë ato dyja. Ani. Ku po shkon djali jem? Baba mos më ke lë Allah ile ku po shkon, ku po shkon. O tut ta bafshin ma zi. Tut ta bafshin ma zi. Hajde çikat e mia, hajde. Oj nuse, ku pe leni këtë plak vet. Tut ta bafshin ma zi. Ta ktheftë zoti. Ku e latë këtë plak vet. Doja po m'duket. Ku po bësha se largo? Vallahi që ajo atje vetë doja është po hajde më shifëm na mos na shif. Se të na vjen gara. O, qyre vllavi jem. Kjo djalem po sa me kja Oj, motër. Hajde vlla. Pa qështu të kanë lonë vetën, a? E mër vlla. Haj, me det, haj. A të kujtohet kanga e Bejta Sylës? O, hesu, tani, sa të jam unë gjithë ku më kujdes. Ku janë, ka e shku ata? A je mirë? Në s'kom A je mirë me shmirë? Pa qështu të kanë lonë, a? E mër vlla, njani shkaj me punu. Tjetri. Motër jena ardhë me të marrë. E s'ka bënu gati? O mër vlla, s'më janë Pa, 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 pa. Po çka ki me më ti ku me të të t'japësh e që s'ka ka bërë çfarë dite e orë. Mër vlla E dhe s'ka bënu Rexhepi gati me ba. reteshat edhe. Kujta që i ka dek nana. Mirë, jenë, Hajde, s'po kanë me kujtu e kinaj, po hajde shka, bënu gati te te kthejun e ka. Qysh me më qenë këtë shpi? A ki bëshin hazër? Së e këmë, oba konin sa hërë, edhe në dorë hazër. Që vetëm me tonë levë, vëlloj, mua si... Hajde, ja, po dole, hajde. Hajde, hajde, ko të kujtë, zoti, hajde, ko, ko. Ko, hajde, ko, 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 hajde, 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 hajde. Hajde, jam, hajde. Hajde, rrugë, hajde. E, haj me det, qysh ish mirë kjo, plakë. Njeri, qysh i ka rritë me skomi ata djelë, një këty shpinë, mos një qyrë kështu. Mos dhe ma keq. E se gëzoj evladet sot. Allah, Allah. Po me zonë deka vetëm këtë nonë këtu, qysh e nin vetën ata. Hajde qaj tjetri, duket ma djali mirë që u shku për punë, i ngrati se më po ky tjetri me i marrë fëmijën e me lanë këtë, këtë ditë. Aja plaka pa mendër i ken kom gjynah. Dhona e Zotit. Sen me zor s'bohet, veç qysh shtepi në mi Zot qashtu që e kanë marrë të mrapshtët. Hajde, ka dalje. Që në që vjetere? E më shpi. Me ta qenë tjera. Hajde, hajde, motër, më leto se s'ka lon as lezet, pa hajde. Vetëm tjetër rreth herë, nuk i dihet nata e Pas ka gjama, zi të si me dashtë. Hajde, Abaz, nimoj, nimoj. Amin hajde të na. Hajde, motër, hajde. Hajde, hajde, ka dalje. Hajde, motër, hajde. E mërë vla, që shumë erë puna në pleq një me dartish. Hajde, leto, Allah, hajde, hip, hip. Ka kesh të doshin. E mërë vla, Që ti bëjnë, me që? dale dek, nuk i E ku ti jo, ti jo, e djel, haroma, ti së të gjonë. Nëse ja pilën gjithë kam jam punë dhe ngojë. Haroma, tre haroma. E ti më të. Hajde, Abaz, ti tjera. Po më rënë hoshtë. Edhe, morë. Por, jo, jo, por. Hajde, bismillah. Allah, ku, po. Po po mirë, grajtë. Hajde, hajde, E më shpi, hajde, që shumë puna me ta këthi shpina. hajde, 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 se që me bota është. hajde. E mërë djali, e më djali, Ai hoqa bo, ai i mirë. Tu, tu. Hajde, s'ka me për mirë, holla. Holla, i mirë. Hajde, hajde. Au, pjellë, hajde, hajde. Hajde, A, ka po më dëgju sa të kronis, e, e në olim polin aty edhe Anë e makë, dhe dhe pasin e kam të ndryshë, e jam i bërë. Moj. Po, kam të tejshë. Po që qike? Hajde, hajde. Hajde se doja shkeje, edhe në me pas ka marrë, e po kthehem të shtëpia kejt. Tash e kjena ma mirë, ma liri, pa se na bëjke zhurëm. Rrina dhe ditë që të thuhem. A bëshët njeri u zdrit shpia po kesh që u hjek plaka. Po e, plaka po, po, edhe Rexha të kish me shku dika, e mi zhduki po që Ai s'del ca kejt. i bën rënët e veta se në Prishtinë të punu. Ty Po betu mos na kur... thuni ashtu mëre për gjyshën se gjyshja na do neve. A, ti po më kallë mu për nën tem, a? Se nuk për njofshani. Hajde me. E, të mëre. O, Ramo! Hajde de. A je kësaj dhe burri kur? Po, valla kësaj. Hosh dëllë Nasman. Po, hosh dëllë. A je more burrë si je? La razu, valla je shnosh si je. Mirë. Në t'jeme. Po e ty me një farë dore, mirë, ja bash veç një farë dore, ju? Na, jo. Ma ta djele moshku je. Elhamdulillah, mirë, mirë. A mujtë me dola? Po, po, erdhëm të dole, erdhëm. A ulëm pak? Po, po, valla, po se, po shkojmë pak se... Ane. Jem lodhë pak një copë udhë. Merhaba Osman. Merhaba. A je shnosh? Allah razona si je. Ma u lodha mujta. Vallahi se ka dal. Pa se si mrena se kes këtu po vjen Jo më mirë të ka se ori pas të flat mirë. Vallahi jem. Havaja mirë, mirë, mirë. Mirë së kishim. Po çka jeni atje, qysh jeni ja? Nam, shna sahat gjallë. Pa ka naj llafa naj sena naj. Pa e vallahi ka pa qështu kesh të Symyla hash shkoj të shoh pak shoqen e tij se ma ka bo manaxhi pak Rexhepi me shku me vizitu ka herë se edhe si bi edhe po hjek ka pak në karani. O bosh hajte po na ka radha me marr këtu të nasht lek s'është kurqysh sa. Po e më kallxu, më kallxu ai djali ti më kallxoi. E s'e kanë kqyr ata ai djali bile i dyti hiç ai tjetri u kon n'punë qatje ai ma nuk kish kohë. Po Rexhepën se di a t'ka kallxue, unë e kom shti në punë. Po, po, bosh hajde. Jam bo fjalë mirë për të, se vallahi me kon për qit dilenxhin tjetër. Nuk mujta mo me bajt pa shku me marr motrën, sikur kongën e qyqës të e ke nije. Po. Që qysh me lan motrën, për shta motra, thot kom vlla. Qashtu mirë ja paske bo, se vallahi. Po vallahi lekshta. E shkon të hirë. Po, a? Shumë, s'e kanë kqyrë, hiç, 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 as me grua të vet ai, Fazlia, kur qysh. Rexhepi qashtu s'ke shkuar nëpër punë. Ai tash në punë. E ti bosh hajr që je ardhë. Jo, po vjen mirë. Keshtu ta e kallxoj e djali saj që u kon e kon jo, e po vjen mirë qas, po vjen mirë, po ty bën mujta me shty mo kohën ma shumë. Jo, jo. Se s'e kqyrshin, është po des vetën e po des vetën që aty pa po kush. Mirë ja Na ke rrok marrja dy parve, edhe ata edhe ne. O vlla, Faleminderit motër. Halla nuk është mirë. O Syl, bëj me apangat. Holla je ma mirë. O, po shkoj të Syla, oj në. Motër, holla po fëljerën, po më duket. A po shkon thërë babën, se holla nuk është mirë. Se po shkoj me herë. Holl, a i mirë? Holla, i mirë? Bash mirë o mja paske bo që e ke marrë. Po vallahi, nuk po është të zgjidhje. Po bo. Bash me vend. O baba. A dhe tholla nuk ka bash mirë diçka. A po a? Vallahi as po na kisha tash se lek tash. Shko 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 shko. Holla i mirë. Rexhep, Fazli. Holla i mirë. Oj holl. A i mirë, holl. Oj holl. Holl. Po, po, po. Holla. Hello. Ose ka përse esh më holla. Ka. Ju holl. Pas ka në jetë. O holla jeme, të na le ka të shpejt. Qu, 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 qu. Allah rahmetine. E më ho. Sa punë zëse me dek, ho. E, qa ki me bo deka për zote? Qa ki me Ram qa bo bre? Allah des më të veç. Jo bre. Inshallah zote na përpjesh xhenet. Kofshe shnosh. Je pa se bërë këtë. Po vallahi më nu veç na ka mërzit e i nu e tëna. Ai sa më mo. Diqysh të hunit se jarë bash mirë, po. Po shtash ata mirë. Sa më bo qytet të po puni Qa ki me bo zote ka bo emër qashtu. Unë po shkoj të ju kallxoj gjele. Saj se Po i ty bes kisha mu kallxu hiç, se ata bile s'kan ftyrë marrë hiç, ditë çka vinë, hiç, pej mes du me i pa bile. Hiç. Po, E ti, djale jam shko te Hoxhanica te Shoqa Qamile, te e lan po. Më shku me thirë, Me thirë. Më thonë me thonë marë. Me bo, e din ajo ku e ku i ka. A se po shkoj po. O po, holla vdiq me zhik t'jam dhe. Fjalën e fundit Po e ka kje thirr ngrata pas dek me zhik, po ata se dek me zhik, so, hiç ki çka flet. Fjalën e fundit e ka thirr Fazlin. Hiç, hiç ka kur gjë këtu, Osman, bile s'du me i pa, hiç se kam bo punën, hiç. Hiç, po vjen rënd këtu boll, po. Ti e din. Jo, s'kam qa me ditë, se, se, se kanë kqyra, as hiç, as hiç, as hiç, ma mirë që dis bile të na, nuk dis ua me qashtu, prej morës vetëm. Po, njerëz ku do me prit kishme. Po vallahi nuk do të me prit, do të me bo gati, po, qa, sa të mujmë. E ti me konë gjithë me neve se ti je faqemarë këtu që, po, po, që lodhe. Po, po. Haj, lodhë! A të s'lodha? Bone fort, apo. Bone fort. Bone fort, e më shtë mërzit, inshallah për xhenet. A, do, do, ja. Se shpit vllaut të dek, sa me bo tash. Mos u mërzit, dojs. Zëtë me në Ka shnash, mos u mërzit, edhe ty zotit në shësh, e inshallah e ka bo Allah, valla me zërve, Kur të s'lodha, do. Pak për para, valla. Bone fort. Apo, herë me ra ftyrës, Inshallah e ka bo Allah. inshallah, inshallah, zër, inshallah. Na hinë që ta me Po, to. valla, bëm, te e munduat diçka e aj, fazlia hec. Hajt, Ka një shka. me shumë i ka tu pas disë. Jo, jo, ato hec më se përmend bile. Vesh ka bile ftyrës ti edhe, kur e di? Haj, lodhë! Asman. Lodhë! Zër, zër, vallahi, bol, për çfarë do? O, lodha, ja. Ta bën halal, e Lodhë! Haj, lodhë! Inshallah, ta ke po halal. Oh. Ah, më i nodhë. Recep, gajret, mos u mërzit. Ta kishe po halal. Po që sharfumi me deh ndër vllat e mos me deh shpetane. Me bën halal e nodhë.